أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة ذل أظريمة يتقوي بتم الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوف ميتا فاميل نتي شوك تتي سنشار بس نيك ذم بجثة تاتشا باسوين دينينة ديتنة جوكيمت. Allahu Azza wa Jalla ka ndëruar me shumë begati, me shumë mirësi. Dhe nuk ka dyshim që pas begatis të qenërit musliman, pas begatis e imanit i besimit, begatia më e madhe që Allahu na ka ndëruar neve si umet i Muhammedit alayhi salatu wasalam është begatia e zbritjes së Kur'anit famlart, ky libër i cili u bë shkak që të tregohet e vërteta nga pavërteta, e të regoj rrugën e drejt dhe rrugën e devjuar, na të regon se shfar donë Allahu Azza wa Jalla dhe shfar uren. Para se me i cek disa nga mirësit e këti libri madhështor, po e ceki disa ajete kuranore për këtë libër të Allahu Azza wa Jalla. Wa ja'a al-haq wa qul ja'a al-haq wa zaqa al-batil, pra erdhi e vërteta Kurani edhe e mposhti të pavërtetën. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ma vërtet që Kur'ani shpia ka më e sigurta, më e vërteta rruga më e mirë. Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, dhe përgëzon besimtarët të cilët bëjnë punë të mira se do të kenë shpërblim marrëmëse te Allahu Azza wa Jall. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin wala yazidu zalimin illa khasara, dhe ne kemi zhbritur Kur'anin, pra i cili është ma huwa shifa, është shëruës apo shërim për besimtarët, wa rahme, dhe është mëshirë për ta, ndërsa për zullumqarët, kriminalet, ai vetëm se u ahson atyre humbjen. Definicioni i librit të Allahut Azza wa Jall: Kur'ani është fjalë e Zotit Xhellawala e zbritur tek Muhamedi alayhi salatu wasalam, me leximin e të cilit bëjmë adhurime, i cili është përcjell me saksi, pra nga Allahu Azza wa Jalla deri tek ne. Ky libër fillon me surën El-Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, dhe përfundon me surën En-Nas. Disa nga mirësitë e këtij libri madhështor Kur'anit famlart. E para është si mirësi e parë, pra për ta lexuar këtë libër, për ta jetuar këtë libër dhe porositë e tij, është fjala e pejgamberit alayhis salam, hadith e vërtet nga Uthman ibn Affan, si dërguj Allahu ka thonë: khairukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama, më i miri prej juve, pra o ju musliman, vojza apo kolla, po është ai i cili e mëson Kur'anin edhe u mëson të tjerët. Na tregon për mirësinë e Kur'anit, na tregon se ky Kur'an është ai i cili e bën dallimin apo vlerën e njerëzve në mesin e njerëzve, dhe vlera e këtij Kur'anit shtohet atëherë kur mësohet, por edhe më shumë shtohet kur njeriu apo besimtari dhe besimtareja e mëson këtë Kur'an, edhe nuk bëhet kopratës vetëm me mbajt për vete, por u mëson edhe të tjerve. Për të arsye, Allahu ka thonë pejgamberi sa të samë gjithashtu në hadithin e vërtet, me të vërtet Allahu me këtë Kur'an i ngrit disa dhe i ul disa të tjerë. Andaj kush ka punu me këtë Kur'an, e ka ngrit Allahu Azza wa Jall. Po ati pun me Kur'anin Gjibril Emini, Allahu e bëri prej melekëve më të zjedhur. Po ati punë me Kur'anin Rasulullah s.a.s. dhe Allahu e zjedhi si më të mirin prej pejgamberve, vullën e pejgamberis. Po ati punë me Kur'an, pra nata e kadrit, dhe Allahu bëri natën më me vlerë. Po ati punë me Kur'an Ramazani, dhe Allahu e bëri prej muajve më të zjedhur. Andaj kush ka punu me Kur'an, Allahu e ka ngritë sin këtë botë ashtu botën tjetër. Kush është mëndu me nënshmu këtë Kur'an edhe me e dëmkos këtë Kur'an edhe pse nuk ka mujtë, Allahu e ka poshtrua të sinë ku dënja dhe bosi dhe do të poshtruj. A i cili ditë lezoj Kur'an, do të ngritet në shkallët e gjenetit asat i Kur'an, iqra war tëqi, ngritu, lezo dhe ngritu dheri në ajetin e fundit që e lezon. Andaj, të mundohemi që për pos lezimi Kur'anit, të mësojmë atë e përmenç, sa më shumë që dim Kur'an, aqë më shumë ngritemi në gjenetin e Allahut Azza wa Jall. A i cili lezon Kur'an, fiton shpërblimi marramense të shumë fishuar. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtet: ai i cili lexon një shkronjë të Kur'anit do të shpërblehet me 10 sevape. Zbritja e melekëve, pra e qetësisë dhe mëshirës, sa herë që mblidhen njerëzit, pra zbret mëshira dhe qetësia e Allahut Azza wa Jall,
edhe zbresim me leket e Zotë Gjellewala. Në hadithin e vërtet, sa arë që mblidhe njerëzit në një shtëpi, nga shtëpit Allahut, jetë edhe rasun el Kur'an, pra për të lezuar dhe për të mësuar Kur'anin, zbret që si e mbita, imbulon ata mshira Allahut Azza wa Jall, i rithojnë me, i rathojnë me leket dhe i përmend Allahu Azza wa Jall, pra të kërjeset e ti engju që janë pranë ti Gjellewala. A i cili di më shumë Kur'an, ati jepet për parësi më shumë, si namaz, ashtu dhe në mezhlise, jepet për parësi vazhdimisht, ati që din, para ati që nuk din. Tha Allahu Azza wa Jall në surën Zumar, ajetin 9, kul hel jastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thuaj, a janë të barabart ata që din dhe ata që nuk din. Kur'ani ditë e gjykimit do të vjen si ndërmjetësues i ati që e lezoj Kur'anin në dunja, e la vetën pra pa gjumë, vetëm për ta lezu librin e Allahut Azza wa Jall. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtet, yati al-Qur'an wa siyam yawm al-qiyamah. Tha vjen Kur'ani dhe agjërimi ditë e gjykimit për mendërmjetësu për robin. Thot Kur'ani, ya rab, mana'tuhu an-nawm fi al-layl. O Zot, e kam privu nga gjumi, pra natën, feshefi një fi, ma mundësat që të ndërmjetësoj, dhe Allahu i jep leje që të ndërmjetësoj për atë që ja ka bo hyzmetin këti libri madhështor. Allahu Azza wa Jall nuk e dëgjon të pejgamberin alayhi salatu wasalam, pra sikur se e dëgjon të kur ai lexon të Kur'anin, andaj nëse dëshon të flasësh me Zotin tënd, atëherë lexoje librin e Allahut Azza wa Jall edhe mendoje se Allahu po drejtohet ty direkt me këto fjalë edhe me këto porosi kuranore. Ai cili e lexon Kur'anin duke has vështirësi, dhe lezimit ka shpërblimin të dyfishuar nga ai që e lexon pa pengesa. Andaj mos lloj që kom lexim defekt apo çaloj gjatë leximit apo lexoj ngadal, por mos u dorzo. Lexoje librin e Allahut, mësoje si duhet, nga sa edhe nëse ke pengesa e ke shpërblimin të dyfishuar për shkak se nuk dorzohesh, edhe vazhdimisht e ledon librin Allahut Azza wa Jall. Duaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për mëshirë dhe rahmet për ata që lexojnë Kur'anin famlart. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtetë që ka transmetuar Ebu Hurajra, kur i biri Ademit e lexon ajetin e sejdës të Kur'an dhe bën sejdë, shejtani i mallkuar ik nga ai duke qarë dhe thot: "I mjeri un, i biri Ademit, umira bis sujud, është urdhëruar me ron sejdë." Thot: "Fesajad," edhe boni sejdë. E për të felehul gjenne, për këtë sejde dhe për këtë ledzim, pra ati të konë gjeneti. Vë u mirë tu, dhe unë urdhrora me bo sejde dhe me iran sejde, thot, mirë pa, kam refuzu një të tilë. Thot, felen i el gjenne, e el gjehennem, kurse për mua është gjehenemi për shkak se refuzova me iran sejde Allahu Azza wa Jall. Dhe shtu ka thonë për i gamera, lisa të thonë me hadin e vërtet e transmituar nga Abdullah ibn Umeri, la hasede, illa fithnithejn. Nuk ka lakmi edhe smi të lejuar për posë në dy persona. Rajulun atahu Allahu al-Quran wa yatala njeriu që Allahu i ka dhënë Kur'anin, edhe ai e lexon Kur'anin ana al-layli wa ana an-nahar, e lexon Kur'anin pra natën edhe ditën e lexon Kur'an, dhe personi tjetër që Allahu atahu Allahu al-mal, i ka dhënë pasuri edhe fayunfiqahu fi sabilillah ana al-layli wa ana an-nahar, kurse aja të pasuri e shpenzon për Allahun Azza wa Jall, rrugën e Zotit Xhellahu Ala, natën edhe ditën. Mirë po, ky Kur'an për fat të keq braktiset nga shumë prej muslimanëve, janë gjendje me lezu gazetat të tëra, janë gjendje me lezu romanat të ndryshme, janë gjendje me i di të gjitha rrjedhojat e botës, anë kanë botës ku të që janë, mirë po nuk kanë kohë, qas dhe moment me lezu Kur'anin. Për të asyje ka thënë plot ulema me të drejtë, haluna halu selefi me alën Kur'ani, ke haluna me alën Gjewel. Gjenja e selefit parve ton me Kur'anin ka qenë e njëjtë si kurse së gjenja jonë me telefonin, mobilin. Pra të syje, gjenjë mjerëzë rrinë me orë të tëra në telefon, nërse nuk kanë vakë me lezu librin Allahut Azza wa Jall, Allahu na falë. Dhe Allah dhe ulemaja kanë cekë forma të ndryshme që logaritet se filani, filanja e kanë braktis Kur'anin Allahi në rujtë. Forma e parë është braktisja e të dëgjuarit, e bën shprehin njeriu në shtëpinë e tij, në veturën e tij, vendin e punës kudo që është, me dëgju ilahia apo me dëgju diçka tjetër apo me shikuar diçka tjetër, mirë po nuk është ngjenie gjatë udhimit me dëgju Kur'an, nuk është ngjenie gjatë qendrimit në shtëpinë e tij me dëgju Kur'an. Andaj nga format e braktisjes së Kur'anit është braktisja dhe largimi nga dëgjimi i librit të Allahut Azza wa Jall. Prej formave të braktisjes së Kur'anit është edhe puna me librin e Allahut Azza wa Jall. Allahu cek urdhëresa ndërsa ti e bën të kundërtën ose nuk e zbaton urdhëresën në fjalë. Allahu cek disa ndalesa
ndërsa ti nuk ndalohesh nga gjërat e tilla. Dhe kjo është mos me punu me librin e Allahut azza wa jall. Gjykuarit me ligjin e Zotit xhelle wala është prej formave të braktisjes së Kuranit. Mos meditimi i librit të Allahut azza wa jall është prej formave pra të braktisjes së Kuranit. Për të arsye Allahu thotë e kemë zbritur Kur'an li yadabbaru ayatihi wa li yatadhakkara ulul albab. E kemë zbritur Kur'an që me meditu ajetet e tij, edhe me marrë mësime dhe me u përkujtu ata që kanë mendje dhe logjik të shëndosh. E fundit është prej kryesorëve është kërkimi i shërimit përmes fjalës së Allahut azza wa jall. Allahu thana surën Isra, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Ne e kemi zbritur këtë Kur'an shërim dhe rahmet për besimtarët. Dhe dobit që i fiton ai që lexon Kur'an vazhdimisht, fiton një falloj sigurie të zemrës së tij në Islam, fillon siguri imanore. E dyta, Allahu hedh në zemrën e besimtarit qetësi ku lexon Kur'an, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Besimtarët të vërtet janë ata që kur përmendet Allahu rrënqethen zemrat e tyre, edhe kur lexojnë librin ajetet e Allahut, imani i tyre shtohet, e largon njeriu nga dyshimet, çdo dyshim në lidhje me botën tjetër Allahu na ruajt, e shëron ke libri i Allahut azza wa jall, dhe njeriu kur lexon Kur'anin i largon dyshimet nga mendja e tij. Është metodologjia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të jetuarit me Kur'an, dhe ai i cili e lexon Kur'anin ka më pas lumturinë sin këtë botë ashtu edhe botën tjetër. Ndërsa e kundërta e saj, ai që ia kthen shpinën Kur'anit do të jetë i mëruar në dy botrat. Tha Allahu në fundin e surës Taha, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati 'ama." Ai i cili ia kthen shpinën Kur'anit do të ketë jetë të mëruar në këtë botë, edhe botën tjetër do ta ndringjallim të verbër. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Fa Allahu azza wa jalla vazhdim, thot ne i kemi pruar argumentet tona, mirë po ti ato argumente nuk i more përsipër, i harrove edhe sot je i anashkaluar. Wa kadhalika nazimun asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Dhe na është problem kështu, çdo kënd që i askalon kufit e Allahut azza wa jall edhe nuk i beson ajetet e Zotit xhelle wala. Kurani lezimi ti e shërim për gjoksin dhe zemrën e besimtarit, e bën njerin të jetë më i ekuilibruar edhe e largon njerin nga pesimizmi edhe nga mërzia. Për atë arsye ka thonë lemoja, ai i cili ka mërzie të shumta, probleme jetësore, le ta lexoj surën Yusuf, nga se me lezimin e saj larguan mërzia dhe vezveset apo edhe problemet. Allahu na mësof që me i kultivu këto mirësi të librit Zotit xhelalu ala. Allahu na mësof që vazhdimisht ta lexojmë këtë libër, të nxjerrim mësimet dhe porosit nga ky libër famlart. A e di më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.